Po, po ishte unë nuk kam imponuar asnjëherë në asnjë moment dhe as nuk kërkoj që dikush të pi për asnjë lloj jo, arsye tjetër dhe më duket pak shumë pa lidhje, por nëse s'ka problem. Unë aty s'ka dalë që unë e kam thonë që ti ja ke imponu. Unë e kam thonë pse mi dhonë, kur unë në atë moment... Benita ka ardhë në tavolinë, kemi qenë gjithë ne aty, do me thonë, unë... Që shemi të e bëha dramatike, Prit, prit, jo, jo, se duhet të tregoj të vërtetën, ashtu se sikur, po, sepse si ka qenë. Flasin më shumë këta të tjerët, edhe e kam pytë, do një shot, ka thonë po. As nuk e kam pyet më për dytin dhe për tretin. Nëse e kam tërheq aty, e kam tërheq për të kërcyer. Mu po vjen, mu s'po më pëlqen çaj klip. Sigur kam tërhequr çdo njeri për të afruar te tavolina dhe për të kërcyer. Ai klip u kanë po hajde me kcy. Po, me kcy aty nuk po. Hajde me pi. Një sekond. Unë e vetmja arsye për të cilën kam thonë që i ke dhënë me pi është sepse në atë moment që dolja të thosh Po ti ke ofru bre, lim ofru me. Po jo më për party ishte organizuar nga Big Brother, nuk e kam organizuar party. Limi para unë. E Limi. Limi. Ka dalë zoli që organizon party, apo edhe aty në Big Brother. Shfrytëzoj, edhe nuk tentoj asnjëherë të bëj marr një gotë që të bëj diçka tjetër që ajo s'e ka dëshirë. Mirë, okay, të themi, u kuptum. U kuptum në këtë pikë. Banor, vetëm.